Mirë, le të vazhdojmë shfaqen. Kohët e fundit është bërë një sondazh i cili thotë që është rritur shumë shikueshmëria e emisionit së show. Dhe kjo vetëm falë aftësive të mrekullueshme të drejtuesit të këtij programi, i cili fton të ftuar shumë të veçantë në programin e tij. Së show! Imbrëma. Mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje të sotme. Sot nuk do merrem me politikë, do flasim për një temë që ka mira e mira vjet që diskutohet. Shtrohet pyetja, më mirë beqar apo i martuar? Për këtë do diskutojmë sot dhe mbas diskutimit do kemi një kronikë rreth 45 minuta që do flasim për këtë temë, pastaj do jeni një kronikë rreth 64 minuta që do flasim po për këtë temë dhe në fund një 75 minuta një kronikë tjetër që do flasim për këtë temë, që është kjo temë, domethënë. Prandaj shkruani. Shkruaj në Facebook-un tim, më mirë beqar, martuar, po jo, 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 po jo. Do ftojmë një në studio, dy të ftuajt e parë, ata janë shumë simpatik, Kapo Kaplani dhe Melamin Berati. Mi mbrëma, mirë se erdhët. Arë, se qindë erdo takuemi, u takuemi atje jashtë, lem rratë. Mi mbrëma zi një fanë... E bërë e rrugë o dorën, dorën, dhe do dashurave se u jabim kajtë shumë. Êshtë si rekë, nuk ka problem, atere... Ecë, ecë. Bashkë me ju në studio të jenë të shura dhe dy bukuroshe, janë të shpiston, vjenë Gjemi Sheu dhe Neda Tarifa! Mi mbrëma, mirë se keni ardhur, mirë se keni ardhur. Atere, shkrua një Facebook-un tim, patalim race, krahine dhe gjëndje flokësh. E, ti, flokësh. A va qik me ato flokët ti, se qinë tere kanë thënë, qinë do flokët kur ke vetullat. Okej, në regull, nuk ka problem, shumë mirë, në regull. Atere, dy të ftuaj tanë, do t'jenë dy Adam, ju dhe jeni Adam. Adam? Adam, po. Po këtë kushja këto, Evat? Po, po, ato jeni Evat. Evat? E diti që Eva me Adam i martojnë bashkë? Do t'i marim, si thua? Qarë thua, mo ne jemi për beqarinë këtu, mo, e në Terezit ja bojo. Po jore, e? Po mire, në regullë, hajtë. Ju do jeni Adamut, pra dhe ju do jeni Evat. Ju do jeni beqarët, dhe ju do t'jeni të martuar. Më falj, ta bëjë unë beqarin. Po pra beqarin. Në regullë, hajtë. Atërë më saroni, shkojnë Facebook-un tim për temë nësotme. Ku do t'a kaloni natë në vitit 3? Ku do t'a kaloni natë në vitit 3? Ku do të kaloni natën e vitit 3? Natën e vitit 3, unë e kam sekret deri në 12 me të shpisë, pasaj do dalë. Edhe unë do dalë, qa këti pasaj? E? Keni prenotuar? Kam prenotuar, ku kemi prenotuar në? Apo, do di marim gocat me vete, do vini me në me. Qa fletë të? Lera, mo se kemi prenotuar, mo kemi prenotuar. Qa ke prenotuar? Kemi prenotuar bankën, mo, se kur populli feston armiku vepron. Oh... E po që kemi të zënë me të shupani, nuk është që do... Po, po, do flasim, e? Ja, që këtu dalohen se kush janë beqarët. Mire se. Qërë, që? Kush janë beqarët, me? Ja, dhe nëjë thot kjo, se pritë se do nëjë thot kjo më spolë. Se beqarët janë si filozofët, më shumë kërkojnë si sa gjenë. Ha, bravo, bravo! Bravo! Shumë e sakë, bravo, ke fërë. Po, ja u fëti ju beqarëve, ta dini... Mua, qërë duhet... Bërë, vashë që se të beri gjera, vashë njëra. Më tëmë beqarët kërkojnë shumë, po nuk gjenë se këse bëjnë si filozofë. Mirë po fleta, që a kërë, pëse si dhe shumë? Më thua t'i s'ka për beqarët, është e rëmë t'i jesh beqarë, kush është dita me vështirë për një beqarë për shumë? E, trapa fillo, ku ka ditë e vështirë beqarë, mo, jene Terezit ja bëjo, mo, beqarë ishin lumë të rjetën, mo. E vetëmja dit e keqe e beqarit është kur i plaket e dashura me gjithë shoqet. Okej, kalën në grupin tjetër. Kush është bitë e mirë për një të martuar me që ju keni eksperiencë? Po, martesa nuk një mosh. Sa më shumë kohë të kalosh brënda martesës, aq më shumë shtohet dashuria. Ashtu është. Po, ka të martuar të apo jo? Po. Shumë bugur e tha, shumë bugur. Falni, edhe ju, këshu me ndoni që pula plake bën supën më të mirë? Ashtu me ndoj edhe unë. Dhe bravo, bravo të qofë se kemi endim shumë të mirë. Të lutëm. Ullu, bo qarë bërë mu? A ka mundësi që mos në flasësh më se më prish mendimin, e? Dakord, mendimin e ke të bukur si do që ta kesh. Se, e kam seriosisht, rëllë. Se, e diti që ne beqarët
E di pse smartohemi? Sepse nuk mund të rish gjithmonë me mobilje të përdorura. Po qa thoni, më qa thoni? Po dy beqo këtu, e di si më duke një mua? Si një paqorape gjithë jetën. Më falja, mund tojnë mendimin tuaj për martesën, ju lutem? Pra për martesën, o. Po për kështë tema, pra për martesën. Të ku pas këtë jo, qarë që martesa është si burgu, më. Jo, që të lutem shumë tashi, që s'kjo martesa është si burgu. Po mua më ku të shtonë tjo, keshen e burg ti me. Jo. Keshen ti? Jo. Keshen ti? Po jo, më si kem qështë? Ti keshen? Jo. Jo! Po jore, unë kam qenë vetëm kur kam takuar këta të betoar. Ti jam. Ta shpjegoj unë se është martesa si burgu. Po. Në martesë, ka dëshmitarë? Ka. Edhe në burg ka dëshmitarë, ja e njëjtë ajgje. Ua! Apo që a futë koti, po në martesë probleme zidhen dy fish më kolaj, sepse janë dy veta. O, është dy fishua. O, disë përvesh nga kjo punë? Unë së përvesh, normal, që janë dy veta, benë me të fortë, se femra shtrire dhe huri më kembë mbajnë tërë botën. E ma vash qeshëti? Femra shtrire! A vash qeshëti e nësë shokë? Shkruani Facebook-un tim, shkruani Facebook-un tim, përse për këtë temë së sot me... Po jo, shkruani Facebook-un tim. Po vazhdojmë... Po ku ka si martesa, mo, ku ka si martesa? Po në mëngjes, zgjosh dhe ke pranë njëriun që do dhe shtrëngon njëriun që do, kurse këta beqo të ditë qëfar shtrëngojnë. Ja stëkun! Pra ndaj ke mbetur e martuar ti, se ke mendime për të martuare. Ashtu. Qarë duati mo, e, një bëjqar ka dhjetë të dashura, më këta një kanë laj thaj, më lena më rata shumë. Një sekundë, se në këtë debat duhet haruar dhe faktori fëmi, a? Fëmit. Po jare, më pjotë mua ti nga eksperienca ime. Unë vdes për fëmi. Keni fëmi u? Po jo, nuk kanë fëmi, po ja shikoj atë këmë shien që del me atë fëmien, po sa më njanë. Kam dhe mshuri këtu për fëmijet. I do fëmijet, po. Ure, disa gjani kam unë ja për shemë. Ju keni fëmi me qupani? Po keni fëmi, ma për një lalë, mos ma. Lere ta shise. Të lutem shumë ta shia, që këto para në studio. Lutem shumë, ullet. Pa le të thonë këto për kokë të fëmijve. I kën lekut. Të lesh një femër shtatë zanë, është njësoj si të urinosh në kapil, këta vish në kokë gjende. Po së vjen turp që flet kështu ma. Mua me. Po kjo është fyërje, mo nuk e pranojmë. Jo, po ti ta shina krisin eve si qenë ka fyërje kjo. Ke mendet ja për, me... E di që është martesa si lufta. Të fleshë me armikun në krevat. Njësoj është është martesa? O, zot ku shflet, o, zot ku shflet. Po ku me vesh ti, mo, beqar gjithë jetën, si e zotit gjësh një grua. Ua. E gjithë se ku ta gjësh grua ti? Kjo është një diskutim që ka mira vjetë që diskutohet dhe do kete akoma disa vjetë të tjera që do diskutohet. Qarë duat ti më të 90 minuta, se të rvitim të dorim neve. Por e mirë e di këtune, pse do lëvizim. Tani, po të njënit më shumë gratë, juve nuk do flisnit këshu. Po, në fakët, unë të shiki po të shotë ty, po ndryshoj me ndim për gratë. Ore... Ju të shutë ashtë, jo po tani mos nga flirtoni kështu në skend ashtë, që s'kjo mua betë ashtë. Qare? Mos nga flirtoni këtu në... Qare shkjore? Mos nga smoni, tani të lutem shumë. Mos gjuani të ashtë. Se ma ty do të jabë logari këtë gjuan kë... Kam përta bjullë zgojnë ti se kam pëtuar në sute, mbjullë e gojnë. Qare që kjo? Mbjullë e gojnë. E ma mbjullë e gojnë, mbjullë e gojnë. O pa njerë tjere. Mbjullë, kaq, mos vizima. Ore, do vlasë shmirë të po... Ore, mbyllë, kaq! Tërmë që e fashtu? Ore, mbyllë, kur shetë ndërë? Mbyllë, më mbyllë, kur shetë ndërë? Mbyllë, më kërë, no! Iku ku? O pranë? Sa mirë beri që iku? Si mbaroj kë emision këshu? O pranë? Do mbaron dhe, kur fletë për si prapë, si këshu mbaron? Tani është më mirë beqara për i martuar? Mu se mora vesh, si është më mirë, vla? Vesh, si është më mirë, tashi? Po, është tini tek atë qiftë më mirë. A ta sjerojmë në kafe këtë më abete? Kafe, tek atë qiftë. Tek mu. Tek se mbi qiftë. Tek mu. Tek mbi qiftë. Shërë? Qiftë e mbi tek. Tek. Tek e mbi qiftë. O, më tek po të thimë. Po qiftë, haj. Po se po bën tek ti më? Po jare për këto, ku vajtë në këtore, vla? Futi një publicitet atje, po hajde me janë një të.